Mirë dita. Situata epidemiologjike në vend para qytete që ndryshme duke vlerësuar detektimin e rasteve dhe gjurmimin epidemiologjik. Rritja e vigjilencës, hetimi dhe gjurmimi epidemiologjik në mënyrë aktive janë element që minimizojnë përhapjen e virusit në vend. Në 24 orë të fundit janë testuar 238 raste të dyshuara, prej të cilave vetëm 8 janë konfirmuar COVID pozitiv. Shpëndarja gjeografike e rasteve janë në Tiranë 3 raste, në Kruj 2 raste, Shkodër, Fier dhe Kamës nga një rast përkatësisht. Gjithashtu janë kryer 18 testime në qendër spitalore universitare Nën Tereza, në spitalin neurokirurgji, në lidhje me personelin mjekësor edhe pacientët e shtruar në këtë spital. Të gjithë të testuarit ka rezultuar negativ për COVID-19. Gjatë këti muaji, është përfishtuar numri testimeve. Kemi aktualisht një indikator që është 95% pozitiviteti, që është një indikator i rëndësishëm që tregon kontrollin e virusit në vend. Që nga fillimi i epidemisë deri sot aktualisht janë testuar mbi 10.000 testime raste të dyshuara për COVID-19 dhe prej tyre kanë rezultuar pozitiv 850 raste. 620 raste janë tashmë të shëruar. 199 persona janë aktualisht COVID aktiv në Shqipëri. Momentalisht, në dy spitalet COVID-1 dhe COVID-2 janë të hospitalizuar 30 pacient. 5 prej tyre janë në terapi intensive. Ashtu si qeni në djeni, në laboratorin mikrobiologjik në qendrën spitalore universitare Nën Tereza vazhdon testimi serologjik për të gjithë grupet e riskut. Dhe ndërkohë po kryhet validimi kundrejt sensitivitetit dhe specificitetit të testit. Deri tani janë testuar 440 individ dhe kemi 1% e pozitivitetit të përgjithshëm në nivelin e 11.2%. Këto janë rezultate paraprake. Në vijim do kemi një kampion më të zgjeruar, ndërkohë dhe rezultatet do të ndryshojnë. Dhe përsëri do të kalojmë në një vlerësim të popullatës përkundrejt përqindjes së pozitivitetit të COVID-it në varësi të kësaj popullate është prekur apo jo nga COVID-19. Që nga data 27 prill ka filluar implementimi i strategjisë së lehtësimit të masave, strategji e miratuar nga Komiteti Teknik i Ekspertëve në bazë të disa kritereve monitorues. Lehtësimi i masave do të vijoj edhe në vijim, por vetëm nëse do të kemi këtë situatë të qëndrushme duke matur tre kriteret kryesore që janë numri të shtruarve në spital, trendi i rritur i infeksionit COVID-19 në vend, si dhe rastet e shtruar në terapi intensive. Të nderuar qytetar, pavarësisht kësaj situate inkurajuese dhe favorizuese për vazhdimin e lehtësimit të masave, të përgjegjshëm dhe me shumë sensitivitet kundrejt respektimit të masave, do të jeni ju qytetar. Të nderuar, ju lutem respektoni masat e distancimit fizik, respektoni higjienën respiratore, higjienën tuaj personale. Kufizoni sa më shumë lëvizjet e njëri tjetrit për çfarëdo lloj arsye qofshin ato. Të nderuar biznes, ju lutem respektoni protokollet rigorozisht. Ne do të vazhdojmë lehtësimin e masave nëse dhe ju bashkoheni në të tilla rregulla duke i respektuar ato. Në rast të mos zbatimit të rregullave apo të protokolleve të përcaktuara, Komiteti Teknik i Ekspertëve do të rikthehet pas në vendime dhe nuk do të kemi përshkallëzim gradual të lehtësimit të masave. Të nderuar qytetar, vijoni të telefononi në numrin unik të urgjencës kombëtare 127 nëse keni shenja të COVID-19. Nëse keni pyetje, shqetësime të tjera, përkundrejt edhe shqetësimeve psikologjike, ankth apo shqetësime nervozizmi, telefononi numrin e gjelbër 0800 20 20. Faleminderit.